Rrëzohet avioni vetëm pak minuta pasi u ngrit nga aeroporti, humbin jetën të gjithë personat që ndodheshin brenda tij. Një tragjedi ajrore ka ndodhur në Rusi. Një avion transporti Antonov An-26 u përplas pranë qytetit lindor të Khabarovskit në Rusi duke vrarë të gjithë anëtarët që ndodheshin në bord. Mediat bëjnë dije se numërohen 6 të vdekur nga aksidenti tragjik të gjithantarë të bordit të avionit. Ndërkohë, sipas agjencisë tjetër TASS, avioni rrëzuar i përket një kompanie private që kryen teste teknike mbi aeroportet e vendit. Ministria e Emergjencave të Rusisë njoftoi se ekipet e shpëtimit janë duke kryer kërkime për të gjetur mbetjet e avionit që u zhduk menjëherë nga radarët.